Si të kam? Mirë se erdhe. Ne kam në marr thoj. Ne kam në marr. Turin e takimeve derdmë-derdhë me qytetarët dhe bizneset. Lulzim Basha e vijoi nga njësia numër 9 në kryeqytet. Më vështirë nuk kam. Mos dorëzoni. Shqetësimi të banorëve në qendër të Tiranës janë lënë në arrest pas dëmtimeve që kanë pësuar nga tërmeti 26 nëntorit. Basha ju kundërpërgjigj duke thënë se pas procesit të rindërtimit fshihen afera korruptive të qeverisë. Ktu ju keni jetuar që kur ka rënë tërmeti? Kemi 2 vjet, mos 2 vjet. S'ka ardhë askush ju thotë ikni se këtu nuk banohet. Dim gjofare. Ja ku është kontrasti. Tani vin t'ju aprishin sepse këtu duan ndërtojnë dhe nxjerrin para pushtetarët bashkë me banditët dhe me oligarkët. Kjo është afere pastër korruptive. Pse zgjedh Ndrangheta Tiranën? Sepse ndodhin këto gjëra. Pas 25 prillit u angazhua se do të vënë në zbatim një plan konkret që jep zgjidhje transparente rindërtimit. Un kam dorë t'ju garantoj që jo vetëm nuk do të lejoj që të shkelet mbi pronën tuaj, që të ketë transparencë totale. Në qoftë se pallati paska qenë i papanushëm, do marrin përgjegjësi ata që ju kanë lënë 2 vjet brenda. Edi Ramës që kërkon mandatin e tretë qeverisës, i kujtoj premtimet e pambajtura, ndërsa për para banorve të njësisë nëndë, u angazhua të fus një kultur të re në politikë. Qoftë se nuk i plotësojmë të angazhime, nuk vim të ju kërkojmë një mandat tjetër. Pensionistët ju ankuan për trajtim qesharak, por krye demokrati shpalosi planin e ti, që tha se i vjen në ndim kësaj kategorie. Të rris pensionin minimalisht 2 fishin e rritjes çmimeve për atë inflacionit. Dhe jo më pak se 5% e para. E dyta do ju vendosim atë fashën mbrojtëse për energjinë, ku çmimi do të ulet për 300 kWh e parë për muaj. E treta rimbursimi do bëhet sipas diagnozës që mos nxjerrni lek nga xhepi për të paguar ilaçet. E që të gjitha këto angazhime ti bëj realitet, tha se i nevojitet vota e shqiptarëve në betejën e 25 prillit. Babi bashk e do keni qeveri që do punoj për ju. Amin. Përshëndetje. Faleminderit.